me sa duket nga ana opozitës është i thuar si një ogur i mirë për shkak të marrëdhënieve të mira dhe shumëllore që ka dhe Shqipëria me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo duket se nuk është përfolur edhe aq shumë nga ana e opozitës, por është i thuar si një takim i mirë, të paktën në pjesën e zotit Blinken sa i përket kryeministrit Edi Rama. Ka patur akuza, ka patur edhe deklarata të forta, por deri më tani nuk është se ka pasur të shpresën tokën shqiptare për të pritur nga delegacioni me kryeministrin e jashtëm Igli Hasanin. Në fakt është një vizitë e rëndësishme, është sekretari i gjashtë amerikan i shtetit i cili viziton Shqipërinë ndër vite, ku për herë ka pasur mesazhe të adresuara jo vetëm për Shqipërinë, por po ashtu destabilitet të plot politik prej kohësh tashmë, prej vitesh duhet thënë, por muaj dhe javët e fundit ky destabilitet është evidentuar. A do që vendet e të cilit duan dhe po kërkojnë që të jenë në listën e vendet bashkëve Europia. Ndërkohë ka dalë tashmë edhe zoti Blinken, ka zbritur nga avioni, duke takuar kështu delegacionin shqiptar me në kryeministrin e jashtëm Igli Hasani dhe përfaqësues të tjerë të shtetit shqiptar në ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Shpëritur edhe 10 minuta më parë avionin me zotin Blinken. Që pas qëndrimit në ambasadën e Shteteve të Bashkuara këtu në Tiranë, do të nisë edhe takime sipas agjendës është publikuar tashmë më herët dhe me rëndësi shihen dy takimet e tjera. Presidentin Begaj po ashtu edhe me kryeministrin Edi Rama. Eskorta do ta shoqëroj zotin Blinken për në kryeqytet gjatë gjithë agjendës së tij dhe qëndrimit prej 8 orësh në kryeqytetin shqiptar. Që shoqëronte zoti Blinken është ulur në aeroportin ndërkombëtar Nëna Tereza, ndërkohë për pak minuta ai pritet që t'i drejtohet kryeqytetit, këtu ku ne ndodhemi aktualisht, pikërisht në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Bulevardi Dëshmorët i Kombit në të pothuajse gjithë gjatësinë e tij nga ish hotel Dajti deri në sheshin Nëna Tereza është tërësisht i bllokuar dhe nuk lejohet asnjë automjet, por edhe qytetar për të kaluar në të. Masat e policisë janë mjaft të mëdha. Në terren ka zbritur edhe vetë drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, zoti Muhamet Rumbullaku, i cili po shikon planin e masave dhe po monitoron. Do të shohim edhe eskortën që shoqëron zoti Blinken disa ditë së përpara të shtetit, zoti Antoni Blinken. Tashmë është nisur nga aeroporti ndërkombëtar i Rinasit për në kryeqytet ku do të vijojë aty edhe takimet. Qëndrimi parë në ambasadën pas ato që e kemi publikuar. Ndjes, po Isa, linja për ty.